Një person beti i vrarë dhe 8 të tjerë të lënduar në një sulm rus në rajonin qendror të Ukrainës, Kirovorad. Episodi i radhës i dhunës vjen pasi Washingtoni deklaroi se Moska po përdor raketa balistike të ofruara nga Koreja e Veriut. Autoritetet ukrainase deklaruan se një impiant energjetik i rajonit u dëmtua dhe se shumë shtëpi mbetën pa elektricitet. Në Kiev njerëz të shumë të mbajtën zi për një snajper të famshëm të ushtrisë ukrainase që vdiq më 28 dhjetorin e kaluar. Qitësi ishte pjesë e batalionit të Azovit për 3 vjet dhe ishte kthyer në Ukrainë në shkurt të 2022-shit pas pushtimit rus. Ndërkohë në Washington, shtëpia e bardhë deklaroi se ka prova se Rusia ka përdorur raketa balistike e Koreanë Veriore ndaj Ukrainës dhe se tani po kërkon raketat iraniane. Informacionet tona tregojnë se Korea e Veriut së fundmi furnizoi Rusin me pajisje për lëshimin e raketave balistike dhe më pas me raketat e këtij lloji. Me 30 dhjetor 2023, forcat e ruse qelluan të paktën një nga këto raketa ndaj Ukrainës. Ndërkohë sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres mirëpriti shkëmbimin e 230 të burgosurve Ukrainas me 248 rus. Zëdhënësja e tij deklaroi se Guterres vlerësoi përpjekjet e dy vendeve dhe Emirateve të Bashkuara Arabe që lehtësuan dialogun mes tyre.